Ndërsa në Bruksel po vazhdon dialogu Kosovë-Serbi, ku diskutohet edhe për marrëveshjen për energjetik, po për këtë marrëveshje një organizat jo qeveritare nga komuniteti serb doli me një analizë, cila nxjerr në pas se vetëm 10% e qytetarëve në veri paguajnë rrymën. Ekziston një problematik që për disa vjet mbi gjysma e qytetarëve në veri që nga viti 1999 nuk e paguajnë rregullisht faturën për rrymë dhe gati gjysma e tyre kanë borxhe, të cilat tej kalojnë 3 vjet. Të dhënat e këtij hulumtimi tregojnë se vetëm 10% e qytetarëve paguajnë shpenzimet e rrymës. Por kolegia e saj i quajti tregime konfirmimet e fundit të disa institucioneve të Kosovës se qytetarët e jugut paguajnë rrymën edhe për qytetarët e veriut. Kur flasim për furnizimin me energji elektrike në opinion, është shfaqur një tregim se si qytetarët e jugut paguajnë për veriun, ndërsa ne nuk kemi dalë në teren të gjejmë dëshmi konkrete se kush në të vërtet mbulon shpenzimet e energjisë elektrike në veri të Kosovës. Ka të atill në mesin e serbëve dhe shqiptarve që nuk paguajnë faturat e tyre, dhe kur flasim për veriun e Kosovës, disi mund t'i kuptojmë qytetarët, sepse ata marrin fatura pa ushale. Në publikimin e analizës e marveshjes për energji dhe telekomunikime, terë dhe heshtje pas marveshjes e Bruxellit, po ashtu u tha se rezultati më i rëndësishëm i zbatimit marveshjes e telekomunikacionit është krijimi shoqatës përgjegjese për telekomunikacionin në zonat serbe të Kosovës.